kur Shqipëria është me syt nga BE-n në pritje të çeljes së negociatave. Llogaritë tani nuk bëhen më me muaj, por me ditë. Kryeministri Edi Rama ka udhëtuar drejt Austrisë me qëllim për të marrë një reagim pozitiv nga homologu Sebastian Kurz, por deklaratat e këtij të fundit brenda kishin mbështetje, por jo një përgjigje të ndarë. Do ta shohim këtë gjë. Nuk mund t'ju jap një përgjigje të qartë apo siguri. Siç e tha edhe kryeministri, ka disa shtete në Bashkimin Evropian që për disa probleme të brendshme që ata kanë, ua bën të vështirë vendimarrjen. Shqipëria ka bërë shumë në rrugën e integrimit në këto vite dhe negociatat janë drejt një rruge të mbarë, por nuk di t'ju them se kur do të merret ky vendim. Komisioni e ka thënë fjalën e tij dhe kjo vlen. Shqipëria e meriton. E ka marrë me merit këtë rekomendim pozitiv të pakurzuar në Komisionin Evropian. Por çfarë mund të quhet si kusht apo kërkesë nga Viena zyrtare për Shqipërinë, është bllokimi i shtigjeve të reja të emigrantëve të palishëm. Nga një vit në tjetrin, problemet me kufirin po rriten dhe prandaj ne na duhet siguria e kufive dhe këtë ta zhvillojmë në nivel evropian. Ndaj me Shqipërinë do të bashkëpunojmë në formë bilaterale, ku kanë nisur shkëmbimet e informacioneve në nivel ekspertësh. Janar maj të vitit kaluar kemi pasur 162 emigrant të parregullt. Në janar maj flasim, numri i tyre është 2311. Është e domosdoshme që të mos përsëriten gabimet e vitit 2015. Në konferencën e përbashkët, kreu i ekzekutivit shqiptar përfshiu dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, duke risjell në vëmendje projektin për tregun e përbashkët ekonomik për Ballkanin Perëndimor dhe për këtë kërkoi dhe mbështetjen e Austrisë.